Gratë më të rrezikuarat nga problemet me kockat, mësoni shkaktarin e fshehtë që ju dëmton dhe çfarë duhet të bëni. Dhimbjeve të kockave nuk i shpëton askush, ato mund të kthehen në një problem për çdo mosh. Kjo është veçanërisht e vërtet nëse dhimbja është kronike dhe vazhdueshme. Shkak për këtë dhimbje mund të jenë një mori arsyesh të cilat dëmtojnë përkohësisht ose përfundimisht kockat tuaja. Cilët preken më shumë? Në gjithë botën, 1 në 3 gra apo 1 në 5 burra preken nga ndonjë sëmundje kockave apo llojeve të artritit. Kjo e bën gratë numrin më të madh të personave të prekur nga këto probleme. Sipas ekspertëve, te gratë shëndeti kockave mund të jetë shumë delikat për shkak të ndryshimeve që ndodhin në trup. Një grup ekspertësh nga Universiteti i Buffalo's në New York, të cilëve ju referohemi, hodhën dritë mbi këtë çështje në studimin ku morën pjesë 11.084 persona. Të gjithë pjesëmarrësit kanë qenë gra mbi moshën 50 vjeç apo në periudhën e menopauzës. Në këtë studim, u vëzhguan disa pjesë të përditshmërisë së tyre dhe se si ajo ndikon në shëndetin e kockave. Të dhënat e mbledhura treguan se gjumi ishte faktori kyç që ndikon ose jo kockat. Krahasuar me gratë që flenë më shumë 5 orë gjumë çdo natë, ato që flenë më pak kanë tendencën të kenë më shumë mundësi të preken nga osteoporoza. Kur trupi grave që flinin më pak se 5 orë në natë, u pa se mosha e kockave të tyre ishte të paktën një vit më vjetër se e pjesëmarrësve të tjerë. Ku godet dhimbja? Ndër kockat që preken dhe dobësohen më shpejt janë ato të qafës, kyçeve dhe shtyllës kurrizore. Kjo mund të shkaktoj dhimbje të vazhdueshme mesi, qafe, ndryshime në strukturën e trupit apo vështirësi në lëvizje. Por çfarë duhet të bëni? Mjekët këshillojnë të filloni me diçka kaq të thjeshtë sa gjumi. Mjafton të flini mbi 5 orë apo 7 orë gjumë të qetë çdo natë dhe të siguroni një shëndet të mirë për kockat dhe gjithë organizmin.